Qka do të e o, që shpitejmeve ja, më bori jemës? Ski drejt, ani si në shpitonde. Me fejk i haram, me bo zarar në form direkte, dhe me ki haram me bo në form indirekte. Vjen stina e dimrit. E kemi në prak vetëm se moj, kemi fillu sezonin. Kemi frigën e Zotit, qka bëjmë dhe si bëjmë. Ini të posa është gjendje e jashtëzakonshme, edhe 100 smundje dhe telashe tjera në kanath. Me nxejmjen dhe mshryzimin e rrymës të kemi kujdes. A i pagun, a se pagun, ti banë në hazër me dhonë gjeva para Zotit. Ama edhe në koridor, edhe në shkallë, mos në dzerë me dhejsë në dzejmje pa nevoj. Në dheze ati ku ki nevoj dhe sa ke nevoj. Mos edhe në dzejmjen e mi hapë dritarët dhe dyrt mu fresku, a në dzejmje dhest, pse e ngarkon rjetin e rrymës. I banë dëmë ati të ngrati që ka njërë të smundë, bje rjeti rrymës e me netë e me ditë jesim parim, e dikush s'ka si e thithë maqinën me marë oksigen, s'ka si merë frymë pa maqinë me rrymë. A e vedishëm o musliman, a e në Terezi. Se ti e banë shpijën tonë dhe një zarar, a e zarar e jotë shkon dhe mbytë dikan dikun tjetër. Kemi frigën e Zotit të bëhemi të ndërgjetëshëm, të manifestojmë se na jemi musliman. Ky namazi joni kur dalmi pijamis, me veprat e tona të dëshmon se na jemi falë për Allah. Namazi e ndryshon njerion, namazi e banë njeri, njerion e banë kolektiv. Sepse na këtë bashkë erdhëm mu falë këto. Të banë më të ndërgjethshëm, më të vetëdijshëm, më të ngritur, më të moralshëm, më të sjellshëm, më të kujdesshëm, më të pastër, më ekologjik. Se ti je musliman, ti je namazni, ti ke iman, ti je ki ibadet, adhurim me rujt ambientin njëtësor. Ata e kanë ekologji dhe kulturë dhe fotografi. Na e kemi iman, besim, me rujt çdo sen rreth neve dhe për rreth neve të pastër dhe të mirë, dhe në formën më të mirë dhe më të dur dhe më shërbim të njerëzimit. Allahun e lutim që të ngrit vetdijen tonë.